ka marrë pjesë edhe në vendet e tjera si në Kroaci atje, në Poreç. Atje kanë qenë 55 garues dhe kanë ndolur atë i 28-ti. Dhe kanë ndolur atë shqiptari por që kam kaluar një round. Po ashtu edhe në Istanbul ka marrë pjesë, po ashtu që kanë qenë 28 garues dhe unë kam ndolur 11. Lindi në sirtuarin e ti, tashmë ka vendosur medalje të shumta. 42 prej tyre të arta, 5 argjend e 5 bronz. Të paharueshme për të janë përvojat në vendet balkanike. Shumë ndra që të shkoj në vendet, ndryshme po ashtë në lojrat olimpike, kam shumë shpresë që të shkoj, të marë medalje në arta, ashtu kam shumë ndra, po për ti plotësuar ato, atër dhëtë punoj shumë. Blindi ka plotësuar normën për të marë shiritin e zi, por që si pas federatës, duhet të plotësoj kriterin e moshës për ta pasur atë. Shumë shpejt, ai do të marë pjesë edhe në Youth League. Ashtu në karate kemi dy disiplina që janë kata dhe lufta. Lufta janë dy partner që janë përgara për plasin ashtu, por nuk godosin, atëherë është vrejtje. Në kata pra është luft imaginore, që në vetëm ndaljim në tatami dhe bëjmë një luft imaginore. Së fundmi, Salihu i ka siguruar dy medalje Kosovës në Grand Prix Kroeqia, postirash duke zënë vendin e dytë për grup moshën e ti. Si pas ti, kjo është fillimi i një rrugtimi të gjatë sa i përket vitit 2022.